u krijuar një perceptim si kur Kryeministri i Shqipërisë mori një pozicion ekuidistant midis Prishtinës dhe Beogradit, që në fakt, për arsye të njohura tashmë, Shqipëria nuk e ka mundësin për të mbajtur një qëndrim ekuidistant midis dy palëve që janë në negociatat vështira dhe po ndjekin një nga proceset më të vështira në historinë e re të tyre. Zoti Shqipa, e thoni që Kryeministri Rama, ose u përshkrua që Kryeministri Rama mori një pozicion ekuidistant dhe si tillë kryeministri nuk pozicioni i tij nuk mund ta ketë një pozicion të po themi të tillë në raport me mbase me Kosovën, por shumë nga opinioni publik edhe në Shqipëri, por edhe në Kosovë kanë parë të thonë që kryeministri i Shqipërisë Edi Rama është në një farë forme pal me prezidentin e Serbisë dhe po sulmon Kosovën dhe po bën veprime që janë kundër Kosovës. A e mendoni një pozicionim të tillë të kryeministrit? A shihni edhe ju kështu? Unë jam skeptik ndaj konspiracioneve shqiptare. Unë duhet besoj që në rastin konkret kryeministri i Shqipërisë ndoshta ka qenë më afër versionit francez dhe gjerman për këtë çështje, e cila në dijenin e opinionit publik gjithë shqiptar ende nuk është ndriçuar. Teksti autentik i këti drafti nuk është publikuar. Janë publikuar disa nga pikat që supozohet se janë pjesë substanciale e tekstit, por teksti integral nuk është publikuar. Edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, madje fatkesisht asë në mediat e rajonit dhe ato të faktorin ndërkombëtar të mediat europiane. Pse ky hermetizëm? Pse mendoni që ka qenë kaq hermetike, po themi një draft statut për asociacionin që sipas kryeministrit është një version mjaft i mirë, për cilin kryeministri Kurti pati një përgjigje dhe tha që nëse zoti Rama beson që drafti është i mirë, do duhet t'ia dërgoj Aleksandar Vučićit në Serbi për pjesën e Luginës së Preshevës për shqiptarët. Së pari nuk është publikuar për arsye se mendoj që mbartë ndikime të cilat mund mos pranohen nga grupet e interesit dhe palët në diskutim. Në rastin konkret midis shqiptarëve të Kosovës dhe vetë serve nga pala e Vučićit. Por ne si shqiptarë na shqetëson fakti që marrëdhëniet midis dy kryeministrave të republikave tona, përkatësisht Shqipërisë dhe Kosovës, eci në një pist jo normale, të papranueshme, përsa i përket relacionit që kemi, fatit të përbashkët të njëjtësisë kombëtare, të identitetit dhe interesi strategjik kombëtar. Edhe Shqipëria dhe Kosova do duhej që në situatën e krijuar të kishin një qasje kryekuput të ndryshme për kontributin që mund t'i japin ndaj njëra tjetrës për zgjidhjen e çështjes kaq kruciale midis Kosovës dhe Serbisë. Kryeministri i Shqipërisë ka zgjedhur që në një plan më afatgjatë, duke mbajtur në epiqendër të ashtu quajturin projektin e Open Balkan ose Ballkanit të hapur, në fakt duket sikur mori një rol të vlefshëm diplomatiko-politik për rajonin. Mirë po, në kushtet kur situata e bisedimeve dhe procesit midis Kosovës dhe Serbisë është në një stagnacion, madje në përkeqësim, dhe në kushtet kur cënohen interesat flagrante shqiptare në zonën e veriut të Kosovës, qasja e kryeministrit Rama duhet të ndryshonte. Dhe unë duhet besoj që paralajmërimi i ti në thelbin e vet është një thes dhe temi taktike, sepse e shef që ajo që mund të kanë kursi i mbajtjes një pozicion i ekuidistant, një dispake, nuk funksionon dhe nuk i vlen më. Edhe politikisht po i shkakton një impakt negativ në mjedisin e brendshëm politik të Shqipërisë.